Vlora Triathlon First Edition u zhvillua në Vlorë për herë të parë në datën 11 maj 2024, një aktivitet I cili bëri bashkë sportistë nga I gjithë vendi por dhe Ballkani për të garuar në 3 disiplina: not 0.375 km, biçiklet 10 km dhe vrap 2.5 km. Sot më 18 maj, një vit më vonë në çeljen e sezonit turistik për 2025, Triathlon Second Edition riktheti certifikuar me 2 fishin e pjesëmarrësve nga gjithë bota: Hollanda, Irlanda, Kosova, Italia dhe padyshim sportistët tanë të Shqipërisë. Me të njëjtat parametra edhe këtë vit u vure pjesëmarrja jo vetëm me gjerë, por moshat e reja dhe ato të treta, të cilët janë aktiv, gëzojnë shëndet dhe energjinë e duhur për të qenë kompetitiv në këtë garë me 3 disiplina. Në ceremoninë e ndarjes së çmimeve të vendeve të para I pranishëm dhe kryetari I Bashkisë Vlorë Ermal Dreda si mbështetësi kryesor, jo vetëm I promovimit, por dhe certifikimit të turizmit sportiv për Vlorën shprehu kënaqësinë. Vitin e dytë radhazi Vlora mikpret triathlonin. Tashmë ne po punojmë ta bëjmë tradit, sepse Vlora I ka gjitha mundësitë që të organizojë evente të kësaj natyre. I kemi detin, kemi malet e bukura këtu përballë, kemi gjithçka, domethënë rrugët patjetër që ja krijojnë kushtet të bëjë një triatlon të denjë siç e meriton ky qytet. Është viti I dytë, është goxha më I suksesshëm se viti I parë. Pra vjet ka marrë pjesë rreth 45 pjesëmarrës, këtë vit kemi pasur 92 pjesëmarrës, më vjen mirë që edhe njerëzit po I bashkohen kësaj iniciative, sepse në fund ditës ne jemi gjithkohës duke promovuar sportin, duke orientuar të rinjtë të sportit dhe vetmja mënyrë që ne t'i bëjmë të integrohen dhe të bashkohen gjithë bashkë janë këto lloj aktivitetesh. Sot doli super, koha na ndihmoi shumë, realisht dhe shpresojmë që për vit të bëhet akoma më I bukur, më I plot, më të bashkuar njerëzit rreth sportit. Sepse sporti na jep jetë, na jep vullnet, atë që themi shpesh. Kështu që urime dhe më të mirëve që kanë fituar sot, por më rëndësi ka pjesëmarrja. Dhe pjesëmarrja ishte absolutisht. Pjesëmarrja ishte e gjerë dhe mbi të gjitha pa kritere, pa mbreza shumë të vegjël, por mbi të gjitha dhe breza. Siç e pat ju ishte një personazh aty që ishte huaj nga Irlanda, mos gaboj, që është gati 82 vjeç. Pra më I vjetri në moshë, ashtu sikur se ishte një vajzë talentuar 11 vjeçe që është nga Vlora, që ka marrë pjesë. Dhe shpresojmë gjithë të rinjtë pse jo t'i bashkohen këtyre eventeve që ne bëjmë sa I përket sportit. Faleminderit, sukses. Urime të gjithë, faleminderit. Eldin Uglari, zëvendës ministër I zhvillimit rajonal I Kosovës, foli për rëndësinë e pjesëmarrjes dhe rikthimi në Vlorë edhe si pushues I brigjeve tona. Përfaqësues nga Kosova në triatlonin në viti 2 radhazi në Vlorë. Po. Si ndjeni dhe si erdhi kjo ide për të qenë pjesëmarrje? Kjo ide erdhi spontanisht, përmes rrjeteve sociale. Fillimisht du me falenderu bashkinë e Vlorës, stafin organizativ e veçanti shoqen Iden, e cila ka punu shumë me krejt neve, sidomos me mu, ka qenë ofër shumë edhe du me falenderu përmes televizionit juve, këtë organizimin, bashkia, kryetari komunës, organizimin brëm ka qenë perfekt. Sot që ashtu dhe me thonë, është diçka një ndjenë shumë e veçantë edhe që shumë pëmbohet qefi që në pjesë e këti organizimi, so që mendej kishte këtu njerëz dhe I moshën 80 vjeç, edhe shpresoj që çdo vit ko me ardhur në deri në moshën ma qëtyme që mëna me përballu fizikisht, ko me qenë pjesë e këtij aktiviteti, është shumë madhështor. Është një premtim që ju përfaqësuesi tanë të Kosovës do të jeni edhe për sezonin bregdetar në Vlorë, jo vetëm për atë sportiv? Po, si të them, ne vim gjithmonë këto, edhe normalisht në pushimet I kalojmë me familje gjithë Shqipni, pa marrë parasysh Vlorë ose dikun tjetër na është edhe më afër, po bregdetën e Vlorës e preferoj shumë edhe këto nina si në shtëpinë tam dytë. Ju falenderoj suksese. Faleminderit shumë, suksese dhe juve shihim vitin e ardhshëm. Faleminderit shumë. Fituesit në kategoritë të meshkujve dhe femrave shprehën vlerësim për organizatorët që japin mundësi të tilla sportive, duke shprehur bindjen se u të kthehen më të shumë në numër dhe me distanca më të lartë në Third Edition Triathlon Vlora vitin e ardhshëm. Fituesi I vendit të tretë në kategorinë e meshkujve, çfarë ju shtyu të merrnit pjesë në vitin e dytë radhazi të triathlonit? Është viti I dytë radhazi, është një organizim shumë I bukur nga Bashkia e Vlorës, gjithmonë është në rritje, sepse ne I bashkojmë gjithë sportistat bashk nga të 3 disiplinat, si nga noti, si nga atletika dhe nga ciklizmi. Jam shumë emocionuar sepse është viti I dytë radhazi që garoj edhe prapë zej vendin e tretë.
Këtë vit ishte shumë pjesëmarrje më e madhe se vitin e kaluar, por faktikisht këtë vit erdha me qefin më të madh sepse goca ime Hera Mesi e kishte triatlonin e parë që e zhvilloi në Vlorë, duke i bërë të 3 disiplina dhe jam shumë i kënaqur, i mbaroi shumë me sukses. Noti nuk e domethënë e dia që nuk e ka problem fare, kishim vetëm problemin e biçikletës duke qenë se nuk është ushtruar shumë, kurse pjesën e vrapimit e ka të vetën. Një atmosferë shumë e bukur, një organizim shumë i bukur nga Bashkia Vlorë, dhe them që inshallah është në rritje dhe çdo vit domethënë bëhet sa më mirë me aktivitetin. Ju jeni përfaqësues nga cili qytet? Unë jam nga Shkodra, jetoj në Tiranë, jam përfaqësues i pjesë e ekipit të forcave të armatosura. Ku ka aktivitete sportive, gjithmonë forcat armatosura janë prezent. Kam gjithmonë mbështetjen e Ministrisë Mbrojtjes, shefit shtabit dhe komandit forcës armatosura të akademisë. Synoni që vitin tjetër t'jeni prapë pjesëmarrës mbi gjitha fituesi i vendit parë? Shpresoj që të jem pjesëmarrës, po shpresoj që vitin tjetër vendin e parë ta zë goca ime Hera Mesi. Suksese, Faleminderit. Me spektatorë të shumë pjesëmarrës, me tingujt e muzikës, Triathlon Second Edition u zhvillua dhe i dha një tjetër ngjyrë qytetit të Vlorës ditën e sotme. Debora Keci, viti 2 radhazi që Vlora mikpret triathlonin dhe Deborën po ashtu. Vendi i parë në kategorinë e femrave. Jam shumë e lumtur që për të dytin vit radhazi jam pjesëmarrëse e Vlora Triathlon. Më shumë e lumtur akoma që shikoj një pjesëmarrje akoma më të shtuar. Kjo do të thotë që të gjithë investimet, të gjithë promovimi që është bërë Vlorës sportit sidomos, i ka dhënë frytet e tij. Për mua ka shumë pak rëndësi vendi i parë, i dytë apo i fundit. E rëndësishme është që njerëzit po ndërgjegjësohen për të bërë më shumë sport, sepse janë këto aktivitete të cilat jo vetëm promovojnë disiplina të ndryshme sportive, si në këtë rast që është noti, ciklizmi dhe vrapimi, po më të njëjtën kohë promovojnë turizmin, promovojnë jetesën e shëndetshme dhe për mua kjo është arritja më e madhe e një qyteti, e një shteti, edhe uroj dhe shpresoj që çdo vit ky të kthehet një edicion, një traditë për qytetin bregdetar të Vlorës, me pjesëmarrje çdo vit e më të shtuar, edhe kjo për mua është arritja më e madhe, jo vetëm e imja, po besoj dhe e Vlorës. Ju keni qenë vetë promovatore kryesore për triathlonin e kryesisht në qytetin bregdetar të Vlorës. Si e shikoni vimësinë e tij? Mendoj tashmë është kthyer një traditë, edicioni i dytë me një sukses të shtuar dhe jam e sigurt që kjo do të kthehet një nga eventet më të bukura të Vlorës. Shpresoj që vitin që vjen të shtojmë pak dhe distancat në mënyrë që të japim mundësi edhe garuesve profesionistë të huaj. Jo më kot distancat në këto 2 vitet e para janë zgjedhur të tilla të shkurtra, që të japim mundësi dhe amatorëve për ta testuar si garë dhe pasi e teston, unë them një herë që e provon këtë garën, të hyjë në qef dhe pastaj çdo vit ta sfidosh veten dhe çdo vit të bësh distanca akoma më gjata. Unë jam e sigurt që Vlora ka të gjitha resurset për të bërë një organizim perfekt. Ka detin, ka lungomaren, ka rrugët, ka itinerare, natyrën fantastike, kohën shumë bukur dhe mendoj që është një nga ato qytetet që ka nga triathlonet më të bukura që unë kam marrë pjesë. Të paktën kam garuar në triathlonet të ndryshme brenda dhe jashtë vendit dhe mendoj që është një nga itineraret më shplodhse për ta bërë. Kështu që faleminderit shumë i madh shkon Bashkisë Vlorës si organizatore dhe promovuese e këtij kompeticioni, sa më shumë eventet e tilla u shtofshin për Vlorën dhe për Shqipërinë. Ju falenderoj. Faleminderit ju.